1915, arrestimi i 250 intelektualve armen dhe udhëheqës të këtij komuniteti në Stamboll shënoi edhe fillimin e gjenocidit armen. Ky gjenocid ishte vrasja sistematike masive dhe dëbimi i 1.5 milion armenëve etnik në Turqi dhe rajonet fqinje nga qeveria osmane. 1926, nënshkruhet traktati i Berlinit nga Gjermania dhe Bashkimi Sovjetik, të cilat u zotuan për neutralitet në rast të një sulmi ndaj një tjetri nga një palë e tretë në 5 vitet e ardhshme. 1941, linde Richard Holbrook, diplomat amerikan, botues, autor, profesor, zyrtar i Korpusit të Paqes dhe bankier i investimeve. Ai e donte shumë Kosovën dhe shërbeu si ndërmjetësues mes forcave jugoslave dhe atyre të UÇK-s për t'i dhënë fund luftës së Kosovës. Ai ishte i vetmi person që kishte mbajtur postin e ndihmës sekretarit të shtetit për dy rajone të ndryshme të botës. 1957, gjatë krizës së Suezit, kanali rihapet pas futjes së paqëruajtësve në këtë rajon. Kriza e Suezit ishte një pushtim i Egjiptit nga Izraeli, i ndjekur nga Franca e Mbretëria e Bashkuar, me qëllim rimarrjen e kanalit. 1968, lindi në Skënderaj Hashim Thaçi, diplomat kosovar që ka mbajtur dhe postin e presidentit të Kosovës nga prilli i vitit 2016. Ai është një ndër themeluesit dhe eksponentët kryesor të UÇK-s, aktualisht po gjykohet në Hagë. 1980, tet ushtar amerikan vdiqën në operacionin Eagle Claw, ndërsa përpiqeshin të jepnin fund krizës së pengjeve në Iran. Operacioni dështoi pasi iranianët i qelluan helikopterët që në zbritjen e tyre.